pjesëve tjera, por do të ndalem këtu. Çfarë paralajmërimi, si mund të merret ky paralajmërim për Kosovën, zoti Shehu? Po në dy nivele, në aspektin e kundërthënie, kundërshtive, deklaratave politike midis dy partive, dy presidentëve, ajo i takon popullit amerikan, i takon qeverisë amerikane. Aty ne si Kosovë, si Kosovar, nuk duhet të ndërhyjmë. Absolutisht nuk duhet. Edhe pse është ndërhyrë në shumë raste. Komentojmë. Tash në nivelin e dytë, që ka na intereson neve si shteti Kosovës, për forcimin e shtetësisë tonë, për rrugën tonë euroatlantike, për integrimin tonë në NATO, për ndërtimin e një shoqërie prosperuese dhe demokratike, domethënë. Miqësia dhe partneriteti është rrugë dykashe dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se cila është administrata e cila menaxhon, e po ka vullnetin e ka votën e qytetarëve amerikanë që të menaxhoj, ne duhet jemi shumë të përkushtuar dhe të sinqert në partneritetin dhe miqësinë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa i përket administratës, mendoj që kemi humbur shumë kohë dhe është koha tani që të bëjmë gjithçka që është e mundur që administrata amerikane, qeveria amerikane të merë udhëheqjen e procesit të përmirësimit të marrëdhënieve midis shtetit të Kosovës dhe shtetit të Serbisë. Ne po e shohim që bashkimi. A është ky një lloj paralajmërimi që Amerika do merr rol më aktiv mes po Kosovës dhe Serbisë apo është thirrje që Amerika ta bëjë një gjë të tillë në një moment kur në Evropë ka shumë pikpyetje të hapura dhe ka shumë përqasje shumë më ndryshe? Po, nuk ma merr mendja që presidenti amerikan bën thirrje, unë po shpresoj. Jo, po them thirrje juaj në kuptimin që Amerika të merr si pozicion politik e kam fjalën. Unë, kjo është thirrja ime pushtetarëve tanë, qeveritarëve tanë, që të jenë më të përkushtuar dhe të gjejnë mënyra që të inkuadrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të marrin udhëheqjen e këtij procesi të dialogut. Mendoj që pa involvimin e drejt për drejt të SHBA-s në procesin e dialogut, ky proces nuk do të shkoj asgjëkundi. Për kundrazi, koncesionet që i shohim ndaj shtetit serb, ndaj regjimit të Vučićit, nga shtetet e Bashkimit Evropian, janë shumë të dëmshme pozicionit dhe interesit të Kosovës. Zoti Shehu, nuk druani për një marrëveshje shembull të shpejt që mund të bëj, që mund të ishte një marrëveshje shembull me dëme? Po i hapim thojzat, mund të kthehen idetë e ndryshimit kufijve, idetë të cilat më herët nuk është që kanë qenë krejt në tavolinë, dhe nuk është që krejt kanë qenë të përjashtuara nga administrata amerikane. Ndonëse jo zyrtarisht, asnjëherë zyrtarisht nuk është diskutuar, por kanë qenë të diskutuara në kuluare edhe në pozicione shumë të rëndësishme. SHBA kanë qenë përkrahësi, promovuesi më i fuqishëm i shtetësisë tonë, i shtetit tonë, i sovranitetit të Republikës së Kosovës, si një shoqëri multietnike. Domethënë, në ato negociata, kriteret bazë të pa negociueshme nga ana jonë, duhet jetë integriteti territorial dhe sovraniteti. Sepse në momentin e parë që ne lejojmë që ato të bëhen temë e negociatave, rreziku është, në pas të drejtës ndërkombëtare, që ne vetë mund të fillojmë të heqim dorë nga sovraniteti dhe integriteti territorial. Kështu që nuk i frigona mundësisë së Kosovës të vendos kriteret bazë të përmirësimit të marrëdhënieve. Këto biseda edhe njëherë janë biseda të përmirësimit të marrëdhënieve në mes të dy shteteve, shtetit të Kosovës dhe shtetit të Serbisë. Mirë po, në anën tjetër, gjithashtu duhet të gjejmë rrugë që dialogu me Serbinë për përmirësimin e marrëdhënieve me dy shteteve të mos na parandaloj, të mos bëhet pengesë e proceseve që për neve janë shumë më me rëndësi, procesit të integrimit në Bashkimin Evropian dhe procesit të integrimit në NATO. Ju keni parë materien dhe substancën e marrëveshjes të arritura deri më tani. Sa e shihni të mundshme që administrata Trump t'i përqafoj këto marrëveshje të arritura më në të kaluarën, Apo e shihni një perspektivë tjetër që mund të hapet një ide për një zgjidhje krejtësisht ndryshe në rrafshin e tregtisë që e quan ai ose në një rrafsh business, siç e quajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Shehu? Është pyetje shumë me vend, Kushtrim, faleminderit. Më varet nga aftësia jonë, nga aftësia jonë negociuese, nga pozicioni jonë negociues, nga miqësia jonë me administratën Trump. Kemi hyrë në një periudhë ku vendimet politike, strategjike, nuk janë më vendime të proceseve. Janë vendime të momentit. Kështu që koha në të cilën ne duhet të reflektojmë, të ndërtojmë pozicion, të ndërtojmë platformë negociuese, tani është shumë më e shkurt. Unë e këto e shoh si mundësi më shumë se sa si sfidë, sepse mundësia jonë është që të rikthehemi dialogut në esencë, që esenca e dialogut është njohja e shtetit sërb, shtetit të Kosovës dhe përmirësimi i marrëdhënieve midis dy shteteve. Serbia sot është shteti serb, regjimi serb është shumë më i varur në proceset e veta euroatlantike se sa Kosova për arritjen e kësaj marrëveshje. Këto duhet ta shfrytëzojmë. Gjithashtu duhet të shfrytëzojmë faktin që ne nuk e kemi bërë edhe, do të thonë, aq mirë se sa është dashur të bëhet gjatë këtyre viteve, është shfrytëzimi dhe argumentimi dhe përdorimi i vendimit të Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë mbi sovranitetin dhe të drejtën e Kosovës për shpalljen e mendoni që nuk është përdorur mjaftueshëm në politikën e jashtme kjo? Promovimi i një kundërpërgjigje të ashpër që i ka shkuar Serbisë ndaj pyetjes që e ka bërë vetë? Po, mendoj që nuk është përdorur dhe mendoj që duhet Si ka mundur përdoret më mirë kjo? Duhet të përdoret në secilin takim, duhet të përdoret në secilin instancë ndërkombëtare, sepse, si që thatë edhe vetë, fuqia e vendimit të GJND-s është që ka qenë reagim, refleksion, përgjigje ndaj një mocioni nga shteti, regjimi jonë armik, regjimi i shtetit serb. Si mund të përdoret është që t'i rikujtohet secilit institucion ndërkombëtar, që në çfarë do mënyre nuk e njeh sovranitetin e Kosovës, duke u thirrur në procedura tyre të mbrendshme, t'i rikujtohet që janë në kundërshtim me vendimin e GJND-s. Dhe ka mekanizma ligjor ndërkombëtar që kjo përgjegjësi edhe të ndjekët. Kështu që une, institucionet politike ndërkombëtare, një fushë që i druhen dhe që nuk e njohin, është e drejta ndërkombëtare. Kështu që thirrja ime institucioneve tona është që të përdoret vendimi i GJND-s në secilin takim, jo vetëm gjatë procesit të dialogut, po në secilin instancë ku ka një tentativë e cila arsyetohet me procedura të mbrendshme të atij entiteti ndërkombëtar, që Kosova ose të përdoret më fusnot, ose të mos njihet si shtet i pavarur dhe sovran. Gjatë mandatit të zotit Biden, presidentit amerikan, pati një ndryshim të kursit amerikan në raport me formulën e një marrëveshje përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për këtë ndikoi natyrisht lufta në Ukrainë edhe shumë çka. Derisa në ato momente qëndrimi amerikan ose deri në ato momente që ka qenë njohje e ndërsjell, po respektim edhe i marrëveshjeve, më pastaj njohje e ndërsjell direkte u hoq nga një formulim i mundshëm. Tani Serbia e kërkon me ngulm një krijesë të brendshme për brenda shtetit të Kosovës, që është asociacioni i komunave me shumicë serbe, për cilën nuk është që ka patur vullnet nga njëra dhe tjetra palë, nëse i referohen pozicioneve politike, të subjekteve politike për ta zbatuar. E kërkon me ngulm asociacionin, por nuk është e gatshëm ta bëj njohjen e ndërsjell. Sa është realiste që një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mund të jetë e qëndrueshme pa e patur njohjen de facto dhe de jure, po e quaj njohjen formale të ndërsjell, kur do dihej se cili do të ishte pozicioni i Kosovës dhe se cili do të ishte pozicioni i Serbisë? Apo është e dëmshme që të lejohet krijimi i asociacionit pa patur njohje të ndërsjellë, duke e ditur që e ke një shtet që të lufton nëpërmjet një mekanizmi dhe atë mekanizëm e krijon ose e ka shtesë eventualisht? Problemi me. Kur nuk është paraqit asociacioni si një kusht, ndërlidhet me disa lëshime që ne i kemi bërë më herët. Po filloj me çështjen e, që s'është është harru, çështjen e tabelave, ku ka fillu një antagonizm i qartë midis edhe ka fillu të ngecë procesi i bisedimeve Kosovë-Serbi. Sot Republika e Italisë tabelat i ka I. Republika e Gjermanisë tabelat i ka.